I kalojmë ata gjanat e shfajtojmë të, të kjo? Progresin, qysh në takim parë, deri në takim tretë, si duket. Dakor, të vazhdosh akoma të mbash mendje me Edina Kris. Edina, okay, lëna këtë pjesë, ka kaluar, nuk e ndryshoj, sot jo. Ndoshta nesër mund të ma vërtetosh që është e kundërta. Dhe ti ndërkohë pretendon që unë të marr shpatat dhe armët edhe të them në një marrëdhënie me Anton. Jo, ke thënë edhe në takim tjetër Spartane, nuk do me kenë Spartane, nuk e marr ti shpatat e armët. Por të vazhdojmë te pjesa, të vazhdojmë te pjesa jo, tjetër. Jo, të vazhdojmë te pjesa tjetër. Zemra vogël, vazhdojmë te pjesa tjetër të shkodrame vazhdojmë. Pse më ironizon, pse më thua zemra e vogël? Se bëhesh kry forte. Kalojmë pak te raporti jonë, çfarë raporti t'jena, çfarë pike t'jena. Ka qenë një reflektim i gjatë, i thellë, i bukur, si, uh, si rrugëtim, dhe uh, i shëndetshëm. I shëndetshëm, sepse emocionalisht unë tani ndihem mirë. Që do me thënë, ti nuk je më i vrazhdë në komunikim me mua. Nëse dikur më ke telefonuar dy herë, tani ndoshta bën edhe 7 herë telefonata në bazë të punëve që ti ke, iku një rast. Rasti i dytë tjetër, mënyrën se si je sjellë në studio. Nuk je S'jam qenë. Qenë gjatë gjithë kohës shumë agresiv karshi meje, se e ke parë që unë kam reflektuar dhe Xhiliola, sikurse edhe nise që në fillim bisedës, jam qetësuar. Kemi filluar të njohim njëri tjetrin me të metat dhe të mirat që kemi. Dhe unë kam kuptuar pak a shumë çfarë ty nuk të pëlqen dhe jam munduar që të mos e bëj dhe anasjelltas. Nëse ti je ndjerë që unë kam debatuar më shumë se ç'duhet. E kena kaluar atë pjesë, ta lamë atë pjesë, mos ta diskutojmë më, ka kalu. Ne e kemi konsumuar këtë pjesë. Po, tash jena tu folë për takimin, për takimin e sotshëm, progresin që kena bo, qysh takim parë, si kena kenë takim parë, si kena kenë takim dytë, si jena takim tretë, këtë dona me ditë na. A kena ba progres qysh momentin e parë që kena dalë bashkë, apo nuk kena ba progres? Kjo m'intereson më për me ditë. Ndoshta nuk ka ecë me hapat që ka ecë në takim parë, por unë e shoh që ka ecë përpara, ndoshta pak ma avasht, Por shoh që është ecë përpara. Ty të ka pëlqyer kjo kjo gjë që ka ndodhur ky xingu bum, ky bumerangu që na erdhi në menjëherë kështu. Jo, më pa pëlqy s'kisha ba zon, po s'ka pëlqy. Po nuk të dha një këndvështrim tjetër të Xhiliolës që shiko, Xhiliola përveç kësaj vajzës impulsive është dhe kjo tjetra që më frenon, bën indjetro dhe reflekton. S'ta besoj indjetron, ti s'ke indjetro ti. Ti ke vetëm marsh parë, po ti është e ujgo. Ti është e ujgo, ne ne më ti je mas më përmend. Mas më përmend indjetrën, mua se s'ke indjetrën ti. Po pse bie në kontradiktë? Ti më thua mua kokëkryqën, po je ma kokëkryqën se unë ti. Po pse bie në kontradiktë me fjalët e tua? Po s'bie në kontradiktë me fjalët e mia, kena bërë progres, në të ecë avash avash. Mirë, dhe si po të duket ky progres? Mirë, më duket shumë i mirë, mhm. i këndshëm. Mhm. Po, kena akoma për me pa, si që shkon, por deri tash mirë. Po se më ndërro sa unë ti. Po pse do ta thosh këtë fjalë negative? Po sepse jena tu rujt njëri tjetrin. Gabimet e njëri tjetrit. Si po më ruan ti mua? Po të ti m'i ruan mu gabimet, ti m'i shënon mu gabimet, unë të shënoj ty. Tani, nëse ti do të shënosh një listë gabimesh. Ti a merr vesh ne ala. Ti listë paralele çfarë të mirash di të bëj unë karshi teje? Mirë, ti a merr vesh në çka kam arritur me analizu në situatën tonë që as ti s'ke besim te unë, as unë s'kam besim te ti në këtë marrëdhënien tonë. Jo në pjesën e pëlqimit, se pëlqimi që kena është real, por te pjesa gjithmonë bëhet te pjesa që Si thu, si thu ti, dy kaposhë një Në një kotec nuk nuk, nuk, nuk duhen të po. këndojnë. Marrë, çfarë do të preme? Po Anton, po ti si lejse. Çe tha? Nuk më shijoi fare se nuk ma dhe ti. A, me të vërtet? Do të më mësu te kjo pjesa. Po pse o bre dhe ti jemi vetë i ri nga mbrapa kështu i bën qefe, lozhre, muhabete, ëmbëlsira, çokollata. Pse po na kalon te Emi tash? Çfarë po na kalon te Po se po shikoj diferencën nuk. Pse më diferencë? Tani do ma presësh këtë tani dhe do ma japësh mua. Se jam në sekondë, si ordinal. Po. Je kënaqur. Kjo është pjesa që të thash lider.